Ai un profesor ajutor, da? Aș slujbi de mâini. Și doar fiind, vă gădeți. Da, mă jure, sigur și are în timp, așa cum să ai. Gât marmi me ndim në bashkëpunime ju, pa, pa u pas konsultuar me ju, asë projekt nuk do të zhvillohet në Pokranis. Pra, unë nuk kemi ide sa të duon, po nuk isha thënë që ide dhe mija i përshtatet që pejtë. Kështu që do marmi me ndim të bashkë me, me artistët, apo me arkitektët, apo me, me cilat atë janë të të njërët në, në fushën e tyre. Ne kemi menduar që tu tek Odeoni, ashtu si që janë bërë ato të kurset e të palosëve të mëjnë që ka për internet, dhe asë kushit e për kushit. Vashduam me Odeoni që besoj që është një ambjet shumë mirë të zhvillua qdo qytetar, apo qdo institucion, aktivitetet e veta, ati politike, për shoqërore edhe artistike. Në kohë në pjesa tjetër, jemi duke bisekuruar me artist për një galeri artë, pra, një shesh i artistë. E mendojnë, do të diskutojnë projekte në vazhdimish me ju, që ajë të darë një, me të da një vekur, sepse në unë mendojnë që Pogradeci, jo mendojnë, po të qitë atim që Pogradeci ka, është një qytetet të rallë që ka shumë pojetë, shumë artistë, piktorës, të mësë. Kështu që dhe i bëndë, dhe i bëndë ndërë qytetit, për dhe atë njërë të të një galeri dimi të te kjo pjesë. Mos e në një takim për fushat elektorale, vetëm këshu më pjesë. Po më ka marë gogja Jo, jo, të shurrujnë, në të të një një koloni. Në koloni, koloni. Po. Që mund të përhe.